Mirë se erdhët në program. Sot jemi në 12 maj në 18:02. Zonja dhe zotërin, faleminderit që do të qëndroni me mua në një rrugtim 45 minutësh, me një rrugtim të bukur dhe rrugtimin e bukur e bën arti. Shikoni, një herë në vit unë pres me dëshirë një panel të tillë, sepse pres me dëshirë një mikun tim të kahershëm që vjen nga larg, është një mik, një intelektual, një shqiptaro-belg, një poet, një rebel, i cili konsiderohet si një ndër përfaqësuesit e denjtë të krijuesve, të shkrimtarëve në shqiptar jashtë atë. Është 100% frankofon dhe është 100% shqiptaro-fon dhe në realitet këto dy anët e 100% të tij nuk vinë në kundërshtim, por janë komplementare dhe ushqejnë njëra tjetrën në një harmoni në perfekte dhe të thellë. Është autori 10 librave në frëngjisht dhe 6 librave të botuar në shqip. Shikoni, kush e ka lexuar një herë rastësisht ose jo Skënder Sherifin, do donte t'i kthej sërish. Pra, të mbetej një lexues besnik i tij. Dhe për shumë arsye, më ka ndodhur mua personalisht. Pasi lexova Silencium vite më përpara, hyra në Borderline, një tjetër libër i suksesshëm i Sherifit. Më pas hyra në Love Song 1, pastaj në një libër tjetër dhe kam rrugtuar në për librat e Skënder Sherifit duke u ndier në një rast lexues, në një rast poet, në një rast i frymëzuar, nga një poezi, nga një gjë, nga një poem thë. Mirë, Skënder Sherifi nuk resht së pushuari. Mbas Love Song 1 vjen me Love Song 2. Është një libër me tekste, me poezi, me krime, të cilat kështu siç janë të thata. Nëse do t'i vëm një melodi, do të bëheshin super tekste, çka dhe Jacques Brel do t'i kishte në zili. Por çfarë është Love Song? Së pari, çfarë është tingulli i dashurisë, dashuria tingullit? Skënder Sherifi është sot me mua. Kam mbritur dhe i themi mbrëma. Mi mbrëma. Comment ça va, mon cher? Ça me fait plaisir de... Moi aussi, ça me fait plaisir. Après 2 ans de Covid, on se retrouve. Voilà, enfin, tu es devant moi. Ça me fait plaisir aussi de te voir. Ishe një përshëndetje midis dy frankofonësh, ku unë i thashë është kënaqësi që të kam. Zotëria më tha mas 2 vjet Covidi, ja ku jam sërish këty, dhe unë tani e kthej tërësisht në Shqip. I dashur Skënder, 100 tekset e Love Song 2, duhet i lexojmë, edhe kam nevojë për një përgjigje, përpara se të filloj, duhet i lexojmë dyshe, tek, duhet i lexojmë me një gotë verë, me whisky. Mund t'i lexojmë me një gotë vin, një assortiment djathtë francez. Wow, ja pra. Mund i lexoj si poezi i dashurizar, qysh e lexon Aragonin, Verlainin, Baudelairin e këta. Po qëllimi im, me qenë se titulli janë Love Songs, do ishte me i knua si të kemë edhe na një repertor këngësh a la Jacques Brel, a la Léo Ferré, a la Bob Dylan, a la Leonard Cohen, edhe tekstet e kanë atë natyrë të tillë që për mua mund të adaptohen mirë në këngë. Çfarë tip melodie do t'i shkonte këtyre teksteve? Po janë melodi të tipit Arctus, si mas mendimit tim, ku me një fije gitar, me një fije saksofon, me një fije violinë e piano, me këto 4 instrumente, edhe një zon i prekshëm, i nishëm, i fuqishëm, me shumë delikatesë, tekstit të krijon me siguri një emocion kur e lexon. Pra, që ta kuptojnë njerëzit, poezitë e tua lexohen veçmës, apo këto mund të jenë tekste këngësh? Ja. Po, për mua mund të jenë tekste këngësh, për këtë arsye kam propozuar me titullin Love Songs, po mund të lexohen edhe si poezi të shtëpia. Voilà, si e lexon çdo poet të mirë botnor, po për mua janë tekste si duhet me dalë për i libri edhe mund konvertuar në këngë. Eksakt. Është një zhanër ky që bota e njeh
Po, sepse rezar ti e di si Bob Dylan ka shkruar poezi, Po, ka po, i botuar këndonte, poezi, nuk po i është se- këndon. Po nisoj Leonard Coheni, nisoj Jacques Brel, nisoj Leo Ferrea, ton këta kanë qenë në realitet poet të cilët kanë botuar libra me poezit e tyne, e kur e kanë pas i poezia në libër, i kufizon edhe jau ofron një publik tepër të reduktuar, i kanë thonë veti me qenë se ata e kanë pas kapacitetin, i kanë adaptuar në muzike, i kanë kënuar vetë tekstet e tyne, tout simplement. Po? Një tekst i yti ka ndryshim nga një tekst i një krijuesi që e bën atë tekst vetëm për këngë, që ka rim, ka... Unë e besoj si jo, janë të një kategorie, Okej. për shembull, e kje një këngëtar francez, që është madhor, quhet Jean Ferrat. Është i kategorisë Brelit, Ferrez, e këtyne Nougaro e kompani, po Jean Ferrat, për shembull, ka kënuar disa tekstet poezive të Aragonit, vetëm i ka konvertuar në këngë, edhe del super bukur, Reza. Me një gjuhë, que serais-je sans toi qui viens à ma rencontre, que serais-je sans toi. Dakord, unë jam dakord të ty, po, po po. pyetja, a ka shqipja muzikalitet si që ka frëngjishtë? Besoj si ka, po problemi ndoshta se këtu i frigohen pak shkrimit të natyrës poetike, Po. edhe ndoshta nisen nga subkonscienca e tyne, ndoshta nisen me një paragjykim duke menduar që do jetë tepër e komplikuar për publikin shqiptar, e unë mendoj që nuk është e komplikuar, nuk e jam dakord me atë paragjykim që publiki shqiptar nuk e ka shijen me një gjuhë diçka të rafinuar e elitare. Po do me thonë edhe une ka shumë momente ku një gjoj edhe une, muzika, diskoteka, shite, këto edhe më pëlqen, por ka momente ku njeriu, qenja, shpirti ta kërkon një moment intim delikatese. Super. E jo gjithmonë muzika të ambientit e të atmosferave, të kafeve, të diskotekave. Jemi tek njëra prej këngëve, janë 100 e ca këngë të tilla. Provoj, voilà. Esej. On va essayer, do të bëjmë një provë për të parë se zotria çfarë muzikaliteti ka, e kalon klasën. Nuk e di nëse regjia do të më mundsonte në këto momente, do t'i lutesha një sfond muzikor, do ishte ideale kjo, gjithsesi, kemi kohë. Tu es prêt? Je suis prêt, oui. D'accord. I thash është gati ta dëgjoj. Po të dëgjoj me vëmendje të madhe. Vetëm. Bëjmë një... Kam një propozim tjetër. Oui, dis-moi. Strofën e parë lexoj ti. Voilà. No. Ouais, mais c'est compliqué, mais accent intime française. Due. E due blun qillore dhe paqen divine, librin e pashkrur, kupolën e njohur Sixtine, ekstazat toksore dhe epshet maritime, mallkimet kalimtare dhe kulmet sublime. Super. E dua lehtësinë e fletës, delikatesën e fluturës, notën e fundit të zemrës, pushimin pas luftës, të qeshurat që të rëshqasin lotët e humbjes, pendesat e kësaj jete dhe kujtimet e nuseve. E dua botën tjetër. Gjithë gjërat pa emër. Lumturit e fjetura, historitë e përmendura, shpirtrat binjak, që na i kërkon çdo herë qenia, plotësimin absolut, që nuk e zotëron penda. Voilà. Est-ce que ça te plaît? À te plaît? Ah oui, bien sûr. Me një muzik. Exact. Ah oui. Me një muzik shkon super bukur. Exact. Oui. Kemi dy shkolla të ndryshme të recitimit. E per? Ah, po tu récites shumë mirë se unë e shqip, ma oui. Tu es sûr? Ah, c'est sûr et certain, oui. Ah bon, merci. Ah, bah oui. Merci, s'këndesh Sherifi. I ka parë ndonjë nga kompozitorët tanë Love Song 1 ose Love Song 2? Love Songs 1, ja u kom palon si kujtim disa kompozitorëve, po s'kan propozu asgjë. Tashti me Love Songs 2 do shofi, ma propozon dikush diçka.
mirë do ishte me këtë kvalitet tekstesh, më besoj si mirë do ishte. Sigurisht. Po nuk mundi detyrojmë. No. Kjo poezia të dua, je t'aime. Oui. A mundet të jetë në frëngjisht? Ah bah oui, për kjo vjet për i frëngjishtës. A vjen për Originali frëngjishtës? o i frëngjisht, unë vetëm e kom adaptu e Shqip, me ja dhon atë emocionalitetin e muzikën Shqip, po originali o frëngjisht, po. E të pyeta Skënder Po, sepse nëse një kompozitor shqiptar për ton është larg këtyre, a mundet që këto poezi ti marrë një kompozitor francez? Po mundet, po tjetër, versionin francez, më në meri francez, absolutisht, po. Për këtë arsye deshta që dhe shqiptar ta kanë si me thonë, një potencial, një thesar për këngën elitare të autorëve shqiptar, të cilët mund të transpozohen në muzikë. Me kuptoj. Të ekzistojnë si propozim, en fait. Kujtohet që she ka pak mua dikur në i këngëtar i tekst Dritero Agollit, ka dalë mirë në muzikë. Eksakt. Edhe unë e deshta me vazhdua tip tradite që ta ketë kënga shqiptare një repertor të tipit poetik elitar me këngëtar të cilët vinë me një farë ambicioni, me kënu diçka si e ka i sens edhe një porosi, e jo me kënu librezat telefonike, bam bam e bum bum. Për mua është një thesar ekspansional që ja ofroj muzikës dhe këngës frankofone, sepse ja kam një borgjë moral gjithë botës franceze, e cila më ka dashur, respektuar dhe formuar intelektualisht dhe artistikisht, thotë në hyrjen e librit në Skënder Sherifi. Ti e njeh botën muzikore të Shqipërisë, të Kosovës? Përbes Rezart nuk e njo me thonë super mirë, nuk mund të konsideroj vetën si specialist, po e kom një problem kështu shpirtëror, se pse që një gjoj, unë naturisht jom kalim këtu, po kur jom kafe, kur jom të shtëpia një miku, kur sho televizion, gjithmonë sho gjana uniforme. Do me thonë, kjo është si kurse me i propozue spektatorit e publikit shqiptar të njëjta tip muzikash, të njëjta tip propozimes artistike, edhe unë jom për lloj-llojshmërin, si në film, si në muzikë, si në teatr, mund të shoh një film arktim ala Amerikan aksion e kështu, po një moment du me pa një Fellini, një moment du me pa një Godard, një moment du me pa një Cassavetes, e të na egziston ajo mundësi. E këtu fatkeqësisht oferta tepër e reduktume, do me thonë duhet pak një farë llojshmërie në ofertën shqiptare, si me thonë. Sakt. Qëndrojmë të ke dua, po mund të kalojmë të ke qëfar do lloj poezie, po qëndrojmë të ke dua. Qëfar është kjo dashuria jote e drejt për drejt dhe pa dredha? Nga vjen? Po këtu e peshe për shembull këtë tekst o një dashuri sublime, absolute. Nuk ka kufi, do me thonë e prek qiellin, kosmosin, qenjen e thellë, do me thonë duhet gjithçka, shka ofron toka, bota, njerëzimi, arti, kultura. Po, unë e kam vënë re këtë edhe tek borderline. Por, dhe kjo më çudit, ka shumë dashuri në librat e tua. Po, patjetër. Atëre pyetja ime është kjo, që ky raport i yt me ndjenjën, nga vjen? Po vjen ndoshta sepse ajo ndjenje e dashurisë është, si me thonë, karburantit i cili ta përcjell gjithë jetën tonë, është motori. Motori ka nevojë për një karburant i cili quhet dashuria. Atëre, me dashurinë dhe me atë karburant, ti hec, zhvillohesh, kultivohesh, filozofon me veti, e analizon anën tonë psikologjike, botën, e radiografon, e skanon, edhe jesi çdo person i cili konfrontohet me planetin toksor, me aktualitetin, me këto. Po, mbrana veti e ki atë kapital dashurie si benzin, si motor, edhe ai të marrë ty. E sa do si të shikojsh rreth teje
gjana nështë që dëshprojnë, të irritojnë, të revoltojnë, tash e kemi për shembull luftën e Ukrainës, po është e dhimbshme, edhe o diçka që nuk na bën shpirti, se na vjen keq për atë popull magjistral të edukuar, të rafinuar, patriot, I thonë veti, pse duhet ai popull me pësua dramë? Po mos me pas edhe ti vetë atë dashurin më rëndësi si motor ekzistencial, atëre bje edhe ti në dëshprim, se e she dëshprimin rreth botës, edhe ai dëshprim atëre bëhet, si me thonë, gjitës, kontagjose, si smundjen gjitëse, e atëre edhe ti hinë dëshprimin e botës, e une nuk du me hynë dëshprimin e botës, du me pa me humanitet, po duhem me met me shpres, me dashuri, me pozitivitet, me jetë, me diçka pozitive për me I dhanë tjerëve. Se për në ryshe rëshet shumë shpejt në depresion, e në nihilizëm, e në sinizëm, po atëre zbehet edhe jeta jote, si pasoj e kësaj. Ty e dakor? Ba, dhe të mendosh sa ko kisha pa dëgjuar fraza dhe fjalit të tilla në studion time, ku në qendër të gjithave është ndjenja, është dashuria. Po. Kur themi dashuri, është të dashurosh edhe një pemë, edhe një lule. Është të flasësh me një pemë, në pyll. Është ta përkëdhelësh një lule, me fjalë, me sy. Kjo pra është ndjenja e madhe, ajo që bën diferencën e trishtimit. Ati trishtimi që na është ngjitur si një mallkim. Po, neve në këtë provincën tonë, që na ndjek këmbë mbas këmbe. Në ftyrat të errta, të vrara, në mungesa e buzëqeshjes që ta jep dashuria. Ajo dashuri për cilën ti ke nevojë ta përhapësh, ta share, ta amplifikosh. Atë e gjem këtu, tek Love Song 2, edhe tek Love Song 1. Ndërkohë e gjem ndihmon me një material, ne të dy recituam sipas mënyrës sonë, është një tret që reciton një nga poezitë e Skënder Sherifit, e ndjekim. Skënder Sherifi, yll vezullues. O vajzë, sa herë të shoh, në fantazin time kam frikë, në koridor të rastësisë të pikas si një shtrig. Më dukesh enigmatike, më tingëllon si intrig, kur mund të përqafoj në unin e mirësisë. Ku shteg ton apo shëtit me qenin tënd bardhosh, o yll I jugut, në shkretëtirën e gjerë më inspiron, me stilin e një del pre zemrën ma bën kaposh, të skanoj e të zhvesh këmbe krye në postblok. E perceptojnë nxehtësinë e trupit tënd plotërim, epshet, rritet e tua erotike, më grisin gjerë në ujem, të ndez në kundraut me puthje e pshërtim, gjallë rëshqitëse të shtrati, që hamshorët I çmend. Shikimi yt më bën të gëzuar, sa herë më kalëron, me gjithë se e shoh, s'është thjesht një iluzion. Të dua çdo ditë më shumë, por koha po kalon, në këtë loj pasqyresh mizore, ku imazhi na mashtron. Oh, sa po të shoh, moj fantazme padukshme, në koridorin e furis, plot në gjyre, pamposhtur. Oh, sa po të shoh, o fantazme padukshme. Kastriot Ramullari, do ishte krim që të recitoja mbas këtij aktorit të mrekullueshëm, Absolutisht. Po. Super poezi, super recitim. Po, vetëm I mungon muzika, edhe me Kishte një muzikë në sfond. Kishte një muzikë në sfond, po kjo recitim, tash ti pe recitimit duhet me kalu në këngë, Okej. edhe me kënua për një publik si e një gjonë një këngë poetike. Recitimi është faza e dytë mas librit, e kënga është faza performitare. Si I shmangen kompozitorët propozimit tënd? Po nuk e di pse I shmangen, a mos ju duket tepër elitar, a mos... Nuk e di, sinqerisht edhe unë e habitem. Po pra. I thon veti, vje me këtë kualitet tekstesh, edhe ja ofron komit ton, ju I thuhet. Mos jemi ne të paprigatitur, Skënder, sepse ti vjen nga një botë që e ka lëvruar këtë gjë këtu e 100 e ca vjet përpara. Po, absolutisht, Po. e vërtet. Po. E ndoshta janë pa përgatitur, po, si janë pa përgatitur, e thonë
Qa kanë vjeky me këto tekste Po, pra. trafinume, dashurisë elitare, na jemi mësue me tekste ma bazike, ma shkele shkon, e ku me ditë, po e kanë gabim, sinqerisht e kanë gabim, se duhet me tentu një repertor pak ma elitar, si pas mendimit tim. Po. Sepse, shikoni, nëse unë do t'isha për një moment Kaçinara, apo Shpëtim Saraçi, apo njëri prej, në këtyre kompozitorëve tanë të 2022-shit, nuk do t'a kisha refuzuar në poezinë dhe vargjet në fjalë. Të dua, të dua çfarë historie nxehtë, e shtrenjta ime afrikane me mite jashtëtoksor në përvise prallor. Buzëqeshja jote e freskët e kaltërt si një burim, mindes paprit ma sepshet, më zhyten pa durim. Ka muzikalitet, rjedh, lëviz. Rjedh, lëviz, po. E kjo më çudita kur ja propozon thesarit muzikor shqiptar një kualitet tekstesh të tillë, edhe nuk vinë kompozitorët me të përgjigje, me të propozuar diçka, ose interpret, i thua veti diçka është pikpyetje. Atëre, nuk e di, na pe bajmë një apel, si De Gaulle, apeli i 18 qershorit, l'appel du 18 juin, po do me thonë pe bajmë një apel, po s'mund bajmë ma shumë se kaqë. Ajo çfarë unë vëre, edhe me këtë libër, dhe kësë Borderline, është fakti se shpesher ti qëndron 100% besnik gjenezës tënde, të një malësori, Skënder. Të një malësori, nga Valbona, nga Kosova. Këtë e shikoj nga njërë edhe në vargje, po edhe në brendësit vargje. Nga vjen kjo kimia jote, kjo lidhja jote, edhe pse ka qëko që i shkëputur nga Shqipëria? Po nështë Rezar, nështë vjen nga ky kombinim i malësorit Valbonës, me atë, si me thonë, me atë trashëgimin epike, rapsodike të aty në bjeshkatarve të Valbonës, të cilët i kanë kënue natyrës tyne, jetës, historisë tyne, edhe nështë ajo frymë epike, më është përzije, më vonë, me atë frymën e kulturës frankofone, evropiane, më vonë me frymën anglosaksone, amerikane, edhe këto frymat të ndryshme, shqiptare, valbonës, frankofone, anglofone, kanë krijuar një koktel të cilin do e provojmë bashkë me domez. Eksakt. Sa më pëlqen, shiko sa plani bukur është ky. Çfarë perëndimi dhe çfarë çifti magjik që është në sfond. Do t'i lutesh regjistë në mbanit gjithkohën, sepse më frymëzon në pyetjet që do të vinë. Skënder, poezitë tua, për të vërtetës janë pak sentimentale, romantike. Pyetja ime është, cili publik duhet i dëgjoj? Një publik i kultivuar, një publik elitar? Unë e besoj si, një publik natyrisht i kultivuar i lexon, si e ka i bagazh letrar, po unë mendoj që edhe një publik studentor, i cili do të përjeton një dashuri se zbon. Studentor që do repin edhe do... Po do repin e këto, po një moment ta dashurohen me diko. Një moment një djallë e takoj vajzë, i vajzë e takoj djallë, edhe kanë një djallë dashurie. Atere, atë njënë, si do të shprehin? Për mes hip-hopit? Do të shprehin me rap e me hip-hop e me DJ. Po, hip-hopin e Bronxit, ata që... Po, hip-hopin e Bronxit s'kom gjanë kumra. Po, duhet një moment, një fraze bukur. Si vjen si vetëtima e të prek në zemër. Po, se nuk kom gjanë kumra rapit e hip-hopit. Po, një gjoj edhe unë e 50 Centin, e Tupac Shakurin, e Eminemin e ton këta. Po, romantizmi e dashuria do romantizëm. Dashuria nuk do rap tegër të periferive. Unë stopoj për pak qaste në një frymari publicitare, por do të rikëthem në rrugtimin tim përmes poezive të mrekullueshme të në Skënder Sherifit. Dhe do arri në fund, do të bëj këtë zotëri të këndojmë së bashku me poezitë e këti. Ka publicitet që ndroni?